Deri në këto momente, ndërsa do ndalim pak në situatën në Partinë Demokratike, në përplasjen mes Lulzim Bashës dhe Sali Berishës, gjatë ditës djeshme qoftë zoti Berisha në takimin në foltorin e zhvilluar me të rinjt, pra të forumit rinor këtu në kryeqytet, apo edhe zoti Basha kanë qenë sërish të ashpër në gjuhën e tyre, por ka shkaktuar debat edhe vendimi i kryeut Partisë Demokratike për të hapur garën për zgjedhjet në forumet partnerët Partisë Demokratike, çdo të thotë forumi rinor dhe në lëvizjen e gruas. Këtu ke mundësi të diskutojmë, apo edhe le të themi pyetja finale që kush do fitojë këtë betejë Basha Berisha. Do të jemi edhe në debat, por në studios parë me mosh bashkuar Andi Përmeti, ish deputet, ish antar i kryesisë Forumit Rinor të Partisë Demokratike. Mirëdita, mirë se vjen, kënaqësi. Nëpërmjet komunikimit me Skype kam Edvin Kullurin, kandidat për kryetar të Partisë Demokratike, le të themi të vetshpallur, është kandidat në momentin që do të ketë garë zoti Kulluri. Mirëdita, përshëndetje. Okej, dhe zoti Mbasir Çollaku, gazetar analist, zoti Çollaku, mirëdita, përshëndetje. Përshëndetje. Faleminderit që jemi pjesë e këtij diskutimi dhe debati. Zoti Përmeti, dua ta nis me ju. Cili është komendi juaj, një vendim i drejtë apo i gabuar ky i kreut Partisë Demokratike për të hapur garë në dy forume? Pa diskutim një vendim i gabuar, si të gjitha vendimet e tij për fat keq gjatë kohëve të fundit, por edhe më përpara. Ai është një vendim, po themi, i një njeriu që të vetmi në mënyrë për të shprehur politikisht ka inatin dhe hakmarrjen. Gjatë kohëve të fundit ose gjatë ditëve të fundit, paktën edhe nëpër media unë kam lexuar që kryetari i Forumit Rinor pritet i bashkohej zyrtarisht foltores, për të mos thënë që të paktën 80-85% e kryesisë kishin firmosur paraprakisht duke kërkuar dorëheqjen e Lulzim Bashës dhe ishin bashkuar tashmë me foltoren. Pra, mbas këtij vendimi dhe mbas kësaj pamje, po themi politike, Lulzim Basha i gjendur në këtë fakt ka shpallur zgjedhjet e Forumit Rinor. Dhe sigurisht kjo është një shpallje para një rante statutore, sepse zgjedhjet e forumit i kryen vetë forumi, sepse është një organizat partnere dhe nuk është direkt i varur nga kryetari i partisë, as nga kryesia e Partisë Demokratike, por edhe momenti i kryerjes pikërisht 2 ditë para foltores në cilën do zhvillojë me forumin, është po themi një akt politik si të gjithë aktet e tij, po themi i pabes, i gabuar. Dhe të njëjtën gjë u duk që ndodhi edhe të nesërmen me lëvizjen e gruas, ku pikërisht Albana Vokshi doli publikisht duke shprehur mbështetjen për kryetarin e forumit edhe për foltorin e zotit Berisha, të njëjtin veprim bëri edhe me lëvizjen e gruas. Zoti Basha tha të paktën edhe për garën e Forumit Rinor që ka 2 vite që nuk janë zhvilluar zgjedhje dhe pak a shumë e njëjta formula, po le të themi e njëjta firmë ka ardhur në 2015 kur janë bërë zgjedhje që ju mund të na dini edhe më mirë. Atëherë ka patur një ndryshim sepse në 2015 mund të ketë ardhur firma e njëjtë, por ka patur diskutime për zgjedhjet e forumit. Do të thotë është mbledhur kryesia e forumit, ajo që ka qenë para zgjedhjeve të mëparshme, është diskutuar dhe në atë kohë ka qenë sekretar forumi zoti Keltis Kruja dhe është sekretari i përgjithshëm i forumit i cili kryen të gjitha veprimtarinë dhe po themi vën në lëvizje zgjedhjet në forum. Në atë kohë dhe grupi punës, dhe diskutimi, dhe data, dhe fillimi i procesit, dhe mënyra ka patur diskutim. Paditësojmë, ka qenë e gjithë FRPD-ja, po të shihni emrat, ka qenë sekretarja për rinin, që ishte atëherë në atë kohë zonja Valbona Mezini, ka qenë sekretari i përgjithshëm i forumit zoti Keltis Kruja dhe kanë qenë të gjithë anëtarët dhe drejtues të forumit, të cilët kryenin zgjedhjet, pavarësisht dakordësisë dhe firmës së zotit Basha. Në këtë rast ne nuk kemi asnjë diskutim, asnjë dakordësi, kemi një vendim të njëanshëm inatçor, vetëm për të kryer zgjedhjet. Dhe po të shohësh të gjithë listën, praktikisht ata nuk janë mos gaboj nuk janë fare pjesë e Forumit Rinor të Partisë Demokratike ose tek këtu që përbëjnë grupin e punës. Ata që përbëjnë grupin e punës. Po sigurisht nuk mund të vijë dikush që s'ka lidhje me strukturat të bezgjedhjes, se është njësoj si me sjellje ndrifugën të bezgjedhjes të Partisë Demokratike. Pra, pa konsultuar me forumin, pa konsultuar me kryesinë, pa patur një vendimarrje të përbashkët, kjo nuk mund të bëhet. Se ndryshe është vetëm një akt inatçor para një fakti të kryer që ishte bashkimi i forumit me foltor. Zoti Kulluri, nuk e di cili është mendimi edhe qëndrimi juaj. Ju tashmë le të themi jeni edhe në statusin e kandidat për kryetar të Partisë Demokratike, në momentin që do të ketë zgjedhje këtë edhe keni thënë edhe vetë. Është një veprim për hakmarrje inatçor, pak a shumë siç e cilësoi edhe zoti Përmeti apo vetë zoti Klliçi, apo një vendim i drejtë i zotit Basha? Tani unë vendimet drejta zotit Basha nga viti 2017 nuk mbaj më ndonjë. Po, mund të kemi edhe pak në studio, po. Dhe në këto moment që flasim në ditë e fundit në qëndrimin si kryetar partie, nuk pret asnjë vendim të drejtë. Është shumë vonë që zoti Basha të marrë një vendim drejt. Një vendim mund të marrë zoti Basha, mbas humbjes së zgjedhjeve 2017 ose të 2021-shit, vetëm dorëheqjen e tij. Këtë veprim të drejtë nuk e bëri asnjëherë, kështu që unë nuk pres asnjë vendim të drejtë nga kryetari i Partisë Demokratike. Së dyti,
Do të themi disa të vërteta jo të pjesshme. Se unë e kuptoj që ky polarizimi Basha Berisha, përplasjet Basha Klliçi apo Vokshi Basha bëjnë lajm. Por këtu ka një problem më të thellë se kaq. Nëse këtu do kishte nëse do kishte sinqeritet politik, kuptimin e respektimit të normave dhe rregullave statutore, Forumi Rinor do të kishte bërë zgjedhjet para 2 vitesh dhe lidhja e gruas demokratike do të kishte bërë një dekadë ca përpara. Tani të lëm pak pasionet e përplasjeve, për cilat qëllimet e mia të njoha për 4 vitesh për këtë histori, dhe këtu unë shoh që mungon korrektesa. Patjetër që kjo që ka bërë zoti Basha është krejtësisht e papranueshme, por Forumi Rinor dhe shumë deputet Partisë Demokratike që po i bashkohen çdo ditë foltores, mirë do ishte të kishin folur para 4 vitesh. Biles më rezulton diçka që do ta them edhe këtë, sepse miku i vetëm i fitores së politikës është e vërteta, se ne duam të vërtetat. Nëse zoti Berisha ka shprehur opinionin e tij kritik për shumë vendime të zotit Basha në vitin 2017 dhe në vitin 2021, pjesa tjetër që sot duket shumë e revoltuar me zotin Basha nuk ka folur dhe ka heshtur për të. Dhe këtu unë fut edhe të dy forumet partnere. Patjetër që Forumi Rinor i Partisë Demokratike dhe Lidhja Demokratike e Gruas janë organizata partnere, por kjo nuk i bën organizata krejtësisht pavarura, siç nuk i bën organizata vasale të kryetarit të Partisë së Strukturave Drejtuese. Kur themi partneritet, partneriteti është një marrëdhënie kontraktuale me vullnet të lirë nga të dy palët. Pra, kjo nuk do të thotë që janë të divorcuar, po kjo nuk do të thotë që burri, po marrim, po kthejmë pak edhe për ta stacionuar bisedën, që është kryetari i partisë mund të rrajë gruan që është partneri. Më i vogël në një kuptim. Pra, do të jemi të qartë, këtu do bashkëpunim. Është për ta keq, zoti Basha, me sa duket, nuk ka asnjë komunikim me strukturat drejtuese të dy forumeve dhe këto janë veprime patjetër që janë prej panikut. Jo prej foltores, janë prej panikut të largimit dhe unë besoj që zoti Basha po bën diçka që unë nuk has këto kohë, edhe vetëm në informacionet që kam, që po kërkon negociatë për të larguar nga kreu PD-s, është shumë vonë dhe dëmet e mëdha janë bërë të shumta. Dhe unë besoj që nuk e forcon pozitën e këtij negociata. Edhe ndoshta këtë të paktën edhe nga ju po gjë për herë të parë. Në çfarë po kërkon negociat për të larguar nga kreu i PD-s, kujt dhe kujt po e kërkon? Atëherë, në teorinë e konfliktit që mëson në diplomaci si rregull, gjatë një lufte ka përplasje dhe ka mbajtje pozicioni. Zoti Basha kërkon të bëjë fortin për të mbajtur pozicion pra për ta ngritur stekën e tij lart në momentin që po largohet, se kur ke 78% delegatëve të kundër të partisë dhe pra të strukturave të Partisë Demokratike je i larguar. Zoti Basha në një kuptim po rrit pazarin e tij duke bërë si fort. Por përballë ka një parti të tërë, ka një Sali Berisha nuk i ha këto presionet e Bashës, se ne gjithë e dimë që edhe kur i bën këto nuk i ka seriozisht, se e ka provuar me Ramën. E ka provuar Rama sa seriozisht Basha kur bën si i fort. Dhe patjetër që ne të tjerë që kemi 4 vjet që presim ditën që do shirohet partia nga arroganca dhe autoritarizmi, as na bën përshtypje fare këto gjeset për të forti që bën Basha, si i fort Lagje, se ka i problem. Lagja e ka përzën Lulzim Bashën nga rrugët e veta. Okej, po zoti Kulluari do të vi sërish tek ju. Përfshim këto momente në diskutimin e debatit të zotin Çollaku. Zoti Çollaku, përshëndes edhe një herë, besoj i dëgjove dhe qëndrimet e të ftuarve të tjerë. Në gjykimin tuaj, si është ky vendim për të shpallur zgjedhjen në forumet partnere, pra në Forumin Rinor dhe në lidhjen e gruas? Një vendim i drejtë apo i gabuar i zotit Basha e ka bërë për këto argumenta që tha zoti Përmeti dhe zoti Kulluari, apo mendoni diçka tjetër? Po, historia e statutit të Partisë Demokratike dhe respektimi i saj nuk është një histori suksesi, që nga themelimi i partisë deri më sot, ai ka pas zigzag dhe i grafik të shregullt. Dhe unë nuk di se kush do të kenë garancitë edhe me ndryshimet e pritshme, edhe me votimet, edhe me pjesëmarrjen masive të një votimi të mundshëm, këtë statut nesër, këtë kushtetut partie nesër, kush do na garantojë që pikat thelbësore të saj, aty funksionimi demokratik të brendshëm do na i lexojmë, do i zbatojmë dhe do i marrim konsiderat. Sigurisht që brenda Partisë Demokratike ka një përballje, ka një krizë, nuk mund ta shmanget kjo. Mund të rrihet kurriz për të thënë që nuk ekziston. Dhe me drejtë edhe zoti Kulluari theksoi që edhe kreu i FRD-s dhe zona Vokshi kanë pasur dieni që mandatet e tyre prej kohësh janë të mbaruar dhe ata duhet të ishin mos pari kërkues të zhvillimit të procedurave për të bërjen e zgjedhjeve. Shpallja e zgjedhjeve tani është më tepër një instrument tjetër shtesë që nuk e zhbën krizën, e thellon më tej dhe nuk mund të zgjidhet pjesërisht kjo, mendoj.
ai kërkon një zgjidhje më të gjërë, më gjithëpërfshirëse dhe është një zgjidhje demokratësh. Demokratët nuk mund dalin më shumë nga kjo përballje nëse janë kundër njëri tjetrit, por duhet gjenë pika bashkimi, duhet të jenë të vërtet, por nuk duhet të shmangen për çfarë ka ndodhur dhe nuk duhet të bëjnë sikur nuk dinë se çfarë do të ndodhë. Nëse kaq sa demokratët ishin në zgjedhjet e fundit, që është një numër i konsiderueshëm votash vërtet i lartë, nuk mjaftuan për ta larguar qeverisjen, për ta larguar Zotin Rama, atëherë duhet gjetë një mekanizëm politik përveç votave, edhe një, le të themi, instrument bashkues të çdo vote. Këtu nuk ka as demokrat të keq, as të mirë. Ai që është me Partinë Demokratike, ai që ne nuk duhet shkojmë besoj me Partinë Demokratike të lëkund njerëzit e bindur, por duhet të bind njerëzit e luhatur. Pra kjo do të jetë një projekcion që duhet leadershipi ta marrë në konsiderat seriozisht. Nuk ka as grame inati, as hatërmbetje, është një qëllim politik i një subjekti që në historinë e Shqipërisë pas viteve 90 të paktën, nëse Shqipëria ka pas 5 gjëra të mira i ka bërë djatha shqiptar, i ka bërë Partia Demokratike. Dhe ky inventar nuk mund të zhbëhet. Edhe kjo që po ndodh brenda Partisë Demokratike në gjykimin tim është e shëndetshme. Demokratët nuk po kanë as frikë të përballen, as të bisedojnë, as të thonë të metat njëri tjetrit, edhe i pranojnë edhe gabimet ka shi demokratëve, si zoti Berisha, si zoti Basha, të gjithë duhet i pranojnë, nuk mund t'i fshehin sepse tek e fundit janë gabime që demokratët i dinë edhe nëse leadershipi nuk i thotë. Ata nuk janë bërë sekret, janë hapur dhe kanë kostot e tyre. Dhe kjo çmoj se do të rregulloj edhe cilësinë e përfaqësimit të demokratëve, e cila do të shtojë numrin e mbështetësve të tyre. Nëse inventari pas zhvillimin e Partisë Demokratike do dalë më i pagat, ai nuk do të jetë i shëndetshëm Partinë Demokratike në përballjen e saj nesër elektorale. Zoti Çollaku, ju thatë që ka një përplasje, ka një situatë Partinë Demokratike. Ka një përballje, ka një përballje. Ne kështu jemi pak a shumë e kemi cilësuar për të parë nga jashtë. Zoti Basha thotë ose le të themi që nuk ka ndonjë situatë në Partinë Demokratike, nuk do lejë këto kuvendet anti-amerikane etj. Çfarë situate është kjo dhe në mendimin apo gjykimin tuaj do e përçan këtë forcë politike apo kur të përfundojë gjithë ky proces mund ta bëjë edhe më të fortë? Unë besoj që një problem zgjidhet duke u përballur, duke u shpagur. Nuk mund të qëndrojmë edhe për demokratët në ato të paktën çfarë zoti Berisha ka hedhur si ide, edhe emra të tjerë të publik dhe politik të Partisë Demokratike kanë kërkuar të diskutohen, debatohen, ose të vendosen rregulla të sakta dhe rregulla që duhen zbatuar. Rregullat nuk e prishin lojën, e rregullojnë lojën, nëse zbatohen nga lojtarët, nga aktorët, ose ata thjesht vetëm shkruan në historinë vetë pastaj. Por, unë nuk jam fort dakord me këtë historinë anti-amerikane sepse nëse ka parti politike pro-amerikane nuk konkurrohet Partia Demokratike e parti tjera. Kjo është prallë pastaj. Të dalim te partitë e tjera se sa amerikan dashse janë, do hyjmë në një histori që nuk merr fund. Pro-amerikanizmi në Shqipëri fillon me Partinë Demokratike, merr fund në Partinë Demokratike, të tjerat kanë interesa. Partia Demokratike ka pro-amerikanizmin shpirtëror, nuk e ka supermarket. Dhe këtë e ka dëshmuar, e ka pruar dhe partnerit e saj dihet, zoti Kolluri ka gjetë vetë në institucione që ka pasur bashkëpunime dhe pra këta janë të dëshmuara. Sot demokratët janë ndoshta edhe të zemruar, edhe të inatosur, edhe me Ramën, edhe me veten, edhe me leadership me gjithë, por ajo që unë së paku e gjykoj që është pozitive, është që ky është një debat i cili do të shkojë në institucione, do të shkojë në votime, do të shkojë në si do të qoftë, edhe nëse procedurët do të kenë ngërçe gjatë rrugës. Në gjykatë, zoti Çollaku, Sigurisht, edhe mund të përfitoj. Demokratët nuk janë të rebër gjykatave, se kanë ngelur gjykatave edhe nga protestat edhe nga gjëra të tjera. Edhe nëse shkon gjykatë si më i madh është vota. E kuptoj. Zoti Përmeti, duhet të rikthehemi sërish te kjo. Apo përçahet Partia Demokratike në gjithë këtë situatë? Sepse ti ke qenë i brendshëm dhe di shumë mirë. Tani të thua që nuk ka situatë nëna jashtë në duket pak e pa kuptim. Keni ndonjë informacion apo sipas jush çfarë skenari mund të ketë në 11 dhjetor? Informacion nuk kam, unë po them çfarë shoh dhe çfarë gjykoj vetë. Për mua pa diskutim që është përçarje. Është një krizë që unë nuk besoj se ka patur kur Partia Demokratike. Unë do preferoja shumë si opozitar që jam që të qëndronin ato që thot zoti Çollaku, që kjo të jetë një diskutim parimor statuti që do të shkojnë në rritje dhe në bashkim të Partisë Demokratike, por për fat keq nuk është kështu. Sot demokratët e të gjithë opozitarët janë pa opozit. Shqipëria është pa opozit. Dhe është pa opozit për një kauzë të madhe sot brenda Partisë Demokratike. Sepse Sali Berisha ka dalë dhe ka thënë publikisht që Lulzim Basha
është në marrëdhënie me Edi Ramën dhe po punon për të shkatruar Partinë Demokratike. Ndërsa Lulzim Basha ka dalë disa herë dhe ka thënë që Sali Berisha është trekëndshi i Bermudës, e keqja e Shqipërisë dhe është oksigjeni i Ramës. Pra, sot jemi në një fazë që nuk ka më bashkë. Nuk mundet që dikush që është i shitur tek Rama të bashkëpunojë me një demokrat. Pra, një nga të dy është realisht i shitur, se s'mund të jenë të dy as Engjëj, po s'mund të jenë të dy as Djaj. Pra, sot jemi në një pozitë për çarje të thellë. Unë shpresoj që Partia Demokratike të dalë nesër më fort, por është procedurë e gjatë. Është rrugë e gjatë. Për momentin duhet të zgjidh hallin dhe t'i shpjegoj qytetarëve dhe opozitës që kush është i shitur tek Rama, kush do largohet dhe kush do bëj opozitë. Akuzat nga njëri tjetër janë kush do bëj opozitë. Sot nuk mund të bëj njëri opozitë, se askush nuk mund të besojë tek një opozitë kur dy palët dyshohen ose akuzohen nga njëri tjetri për të shitur tek Rama. Si mund të besoj dikush që thotë diçka kundra Ramës kur pala tjetër e akuzon atë që po bën pikërisht lojën e Ramës. Pra, ky është problemi më madhor sot. Tani për 11 dhjetorin duhet parë. Mishi edhe jurist mund përfundoj edhe deri në gjykatë. Pa diskutim që mund përfundoj deri në gjykatë. Procedura, domethënë, unë përveç se jam jurist, ne do të kuptojmë një gjë që statuti, si dhe kushtetuta, si dhe ligjet kanë dhe frymë. Dhe në momentin që antarësia e partisë do diçka, pa diskutim që ajo është sovrane. Nuk mund të mbajë njëri vulën me zorë dhe me dhunë përballë, po themi 80%, 70% ose majorancës së delegatëve që kërkojnë diçka tjetër. Pra, unë besoj që kuvendi 11 dhjetorit do dalë triumfues dhe pa diskutim që në opinionin tim Basha është tashmë i larguar vetëm me çfarë po shohim ne. Dhe kjo duket qartazi për njerëzit që njohin Partinë Demokratike nga brenda ndër vite. Problemi është që si do veproj Basha duke qenë se ai vulën e ka në xhep. Dhe si do merret kjo vulë duke pretenduar që ai nuk do ta njohë këtë kuvend. Dhe do thotë që ky nuk është legjitim. Këtu fillon ngërçi juridik më pas që duhet parë se si, po themi, juristët që janë pranë foltores sot kanë menduar ta zgjidhin juridikisht, nuk po flas moralisht. Për mua moralisht e kam thënë përpara që në demokratët që ne shohim nëpër foltorin e qytetit të Shqipërisë, Lulzim Basha është i rënë. Problemi është juridikisht, si do t'ja marrin vulën, kjo mbetet çështje për të parë. Zoti Kulluri, e gjithë kjo situatë krijon një përçarje në Partinë Demokratike apo i gjithë ky proces sa do i gjatë që të jetë mund ta bëjë më të fortë këtë forcë politike. Dhe nuk e di nëse mund të jepni informacion apo me atë që kemi momentalisht, cili është skenari për kuvendin e 11 dhjetorit. Tani, ju po më pyesni mua nëse kjo molla që shikon këtu është molla apo është banane. Tani kjo pyetje nuk ka më vlerë, se që janë dy palë. Jo, unë të pyesën ndoshta nuk shoh as atë mollë. Kuptimin edhe pozicionit që ka. Në raport me kuvendin janë dy fruta të ndryshme. Në raport me shportën ka më shumë se një mollë banane sepse ka dhe qëndrime tjera. Dhe unë prandaj jam futur të garë për të përfaqësuar atë qëndrueshmërinë që duhet të ketë në fakt çdo djathtë, çdo konservator të bindjet dhe jo në ndryshim të situatave. Kështu që në këtë kuptim ajo që është e qartë, është e dukshme. Çështja është si do mbarojë kjo histori dhe çfarë ka pas kuvendit dhe çfarë ka mbas zero të reja në parti. Pra ajo që mua më shqetëson dhe që më intereson nga pikpamja e interesit publik dhe e Partisë Demokratike dhe djathës për të kthyer demokracisë shqiptare garën e vërtet, jo garat falso që janë humbur në 4 palë zgjedhje rresht, është cili është modeli politik që ne do propozojmë. Pra, a do reformohet realisht Partia Demokratike sepse ka një element. Ka 3 element për bërë një reformë. Së pari është do të kesh një ligj, pra do të kesh një statut. Për ne, ligji është statuti. Do të kesh institucione. Pra, mbi bazën e këtij statuti do të ngrihen institucione të qarta, të shëndosha në raport balancash me një tjetrën. Këtë kemi propozuar pak me Zoran Haxhi para 3 vitesh. Dhe mbi të gjitha do të ketë vullnet politik. Se pasi i ka drejtë që thotë, ti mund të bësh statut mirë, puna si do zbatohet. Dhe ne këtë e dim shumë mirë. Sepse është eksperjenca jetësore që na ka mësuar që edhe kur i ke institucionet, edhe kur i ke ligjin, ne sot kemi një qeveri që funksionon mbi bazën e kushtetutës vitit 98, pavarësisht nga përshundimet që janë bërë, se kushtetuta është goditur rënd. Kemi një lider që sillet krejtësisht si autokrat. Dhe ka filluar të japi formën e vet të institucioneve. Apo jo? Pra, nuk na mjafton gjithmonë garancia ligjore kushtetutës statutore. Por, nëse ti bindjet i ke të thella dhe e ke treguar që këto i ke bindjet të thella, do bësh, më fal për po flas në vetë parë, po ka ndryshuar rrethanat, do bësh atë që po bëj unë. Pra të dalësh ti mbrosh deri në fund të parime. Po. Kjo është historia. Kjo nuk përjashton asnjëri që të reflektojë, Pra, unë nuk kam dënuar as Berishën as njëri tjetër pse ka ndryshuar mendim për situatën e partisë. Se që kanë qenë gabim, kanë qenë. Dhe e tregoj koha. Mbase nuk ka qenë gabim moral, ka qenë gabim për shumë arsye, për instinkte sepse politika ka dhe emocione brenda. Unë e kuptoj që shumica demokratëve ose të gjithë demokratët duan rrëzimin e Edi Ramës, por
nuk arrinin dot një shumicë në parti të kupton të hiqin atë traun që kishin në sy, atë halën që ishte drejtimi i gabuar i Partisë Demokratike. Tani çështja është, duhet bëhemi të gjithë bashkë, sa më shumë të jetë mundur, që të shkojmë drejt një rrugë të qartë të hapur, sepse një gjë është e sigurt i dashur. Partia, nëse varet nga vullneti një njeriu, nuk i jep zgjidhje. Ju do dini shumë mirë që monarkitë absolute janë rrëzuar në Evropë përmes revolucioneve liberale dhe konservatore që është amerikan, vetëm për të kufizuar rolin e individit. Sepse këtu ka një pikpyetje shumë të madhe. Çfarë do jetë Partia Demokratike pas Lulzim Bashës, pas të lutem. Po patjetër, pra, këtu Partia Demokratike do jetojë edhe për te Lulzim Bashës, Sali Berishës, Edvin Kullurit, Barka Dilit, Edit Harxhit, Basirit, Andit, Patozit, ti përmendim gjithë këtë doni ju që janë njerëz të njohur që janë të djathta. Problemi është që çfarë do ndodhi mbas kësaj? Nëse ne e lidhim fatin e partisë tonë me një individ, është gabim, dhe këtu është për të ardhur keq, që një parti me të shkuar komuniste, kriminale, në këtë kuptim është më parti politike nga pikpamja e solidaritetit se ne, që ata bazohen në principet gabuara. Unë e them çdo ditë të punë në 24 orë ditës. Por nga pikpamja politike është e tmeshme, po them ndonjëherë, se si Partia Demokratike që doli kundër diktaturës njeriu, sot nuk është gjendje të ngrirë institucionet dhe të krijojë besueshmëri dhe vjueshmëri të institucionet, të normat dhe të principet politike nga të cilat duhet të udhëhiqet. Zoti Kulluri, unë do t'ju pyes pak në këtë betejë apo përplasje Basha Berisha, po dhe të emrave të tjerë që kanë shpallur apo vetë shpallur kandidaturën. Nuk e di si e shikon pozicionimin tënd, kuptimin çfarë mund të ofrosh në këtë situatë kur të vi i gjithë stadi dhe procedurat konkrete, si shikon veten tënde le të themi mes Bashës dhe Berishës. Një gjë është e qartë që së pari unë nuk kam qenë midis Bashës dhe Berishës, kam qenë bashkë me një grup kritikësh dhe grupin PD-n përballë leadershipit PD-s. Dhe edhe atëherë kur dhe kemi mbrojtur Republikën e Vjetër, që e quante Lulzim Basha, nga Republika e Re, pra nga ky revolucioni marksist që filloi në 2017 për të shuar historinë e PD-s, e kemi mbrojtur vetëm ne. Dhe shumë tjerë heshin e nuk flisin. Që të themi gjërat siç janë. Kështu që unë nuk e shoh vetëm fare debatin midis Berishës dhe Bashës, unë kam legjitimuar dhe kam mbështetur kuvendin dhe foltoren në parim sepse janë të drejta, janë komunikim, janë debat, janë shprehje e lirë e vullnetit dhe bindjes së shumicës demokratëve, sidomos tani që është qartë që janë shumicë. Këtu ndalon, le të themi njësimi im me qëndrimin e zotit Berisha, sepse është e drejtë. Dhe ja kam kërkuar këtë publikisht në vitin 2019. Unë Imami dhe Harxhi të merrte një rol duke ditur peshën që ka, po themi, karizmatike që ka pasur dhe me sa duket ende e ka zoti Berisha në parti. Por ka një problem. Së pari, arsyeja kandidimit tim që lidhet me pyetjen tuaj është për të përfaqësuar në mënyrë të ndershme të gjithë të që po ndodh sot, duke përfaqësuar më mirë se kushdo tjetër, unë ose disa kolegë kemi, se dihet se kush jemi, nuk jemi 500, as 10, jemi pak. Dhe së dyti, çfarë të ardhmë do ketë Partia Demokratike? Ajo që thash më parë. Unë mendoj që këtu po bëhet fjalë për të ardhmen e 8 dhe 12 viteve të ardhshme Partisë Demokratike. Pra në rastin më të mirë, nëse vim pushtet mas 4 vitesh, do qeverisim 4 deri 8 vite tjera. Në këtë pikpamje, mendoj që kandidatura ime është një shërbim shumë i mirë dhe serioz që i bëhet Partisë Demokratike, sepse për to principet që ka folur, për një parti të djathtë, të qartë, të parimet themelore të lirisë, si prona, liria e shpresës politike, ndarja pushteteve, autonomia lokale që do të fillojë që parti një, familja, nuk janë më çështje retorike, janë emergjenca kombëtare. Dhe me të gjitha, sovraniteti ekonomik i Shqipërisë, që është shumë i rëndësishëm, dhe me të gjitha, dhe e fundit, duhet një parti e djathtë patriotike, jo globaliste, jo ballkanase, po të jetë shqiptare. Për këto çështje, nuk po i them sot, dhe nuk më është ndruar mendja sot. Kam 4 vite, në fakt edhe shumë vite tjera, që flas po atë flisa në kushtet pa një, më falni, se kam kaluar një viroz, pa pasur të konflikt në parti. Unë nuk jam zgjuar sot, dhe janë me shumë demokratë, ta dini mirë, janë me qindra dhe mijëra demokratë që kanë këtë qëndrim që kam unë dhe do ta shprehin me votë për kandidaturën time në momentin që do mbahen zgjedhjet parti. Për këtë mos keni asnjë dyshim. E qartë. Duhet të rikthehem pak me zotin Çollaku. Zoti Çollaku, me themi ne gazetarët, nuk e di mund t'japim edhe një mendim prandaj po ju pyes. Basha Berisha, kush mendon se mund fitojë këtë betejë? Çfarë pret ndodh? Çfarë prisni ju ndodh realisht në 11 dhjetor, pra në kuvendin e thirrur, apo pret që të hapet edhe një garë dhe të jenë dhe kandidatë të tjerë?
e kam shkruar që javë më parë, unë nuk e shoh si s'ke din këtë zhvillim, si një shit s'dysh të njërin tjetër për barazim, sepse kjo do të ishte një kosto për Partinë Demokratike. Ajo çfarë edhe zoti Berisha në foltorët e tij ka deklaruar që 11 dhjetori do të jetë një kuvend statutor. Pa ka propozime konkrete të cilat do të jenë po të ndryshuar nga ato aktuale për disa rregulla të cilat shumica demokratë i shefin ndryshe. Mund t'i shohë edhe njëjtë, do ta nxjerrë votimi. Pra, po janë ftuar demokratët për të votuar se disa rregulla nuk kanë funksionuar mirë, se rezultati i tyre nuk ka qenë i tillë. Atëherë, do të jenë probleme procedurale, probleme gjykatës, probleme të tjera, mund të ketë shumë. Ne duhet kemi konsiderat, mendoj unë, edhe raportin e marrëdhënies së Partisë Demokratike me Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili në këtë situatë është me zigzake delikate. Nuk mund ta shmangim, nuk mund të themi që ky s'dëgjoj, po ai s'dëgjoj, profesorët zyrtar, profesorët në Washington. Ne nuk kemi qendra e botës. E dim peshën që zëm, pavarësisht strategjisë e Ballkan, që është por duhet jemi të kujdesshëm dhe unë nuk e shoh as zoti Rama se kanë mbështetje të mëdha nga Shtetet Bashkuara, thjesht zhvillimet e Partisë Demokratike, që janë zhvillime pozitive për gjithë tregun politik shqiptar, nuk janë thjesht për Partinë Demokratike. Të jemi të sigurt që në Partinë Socialiste ka halle me mira herë më tepër se kaq, por dominimi i pushtetit ka bërë që mos shpërthejnë për momentin. Shumë shpejt do të shohim që do ketë situata të agravuara në kampin e majtë, sepse konsumi i pushtetit, abuzimi, dosje të shumta që janë atje që rrin ministra do në trokas, prokurori sot do në trokas nesër nder, dhe presioni pozitiv që po ushtrojnë demokratët për të korrektuar sjelljen e tyre, për të qenë tek e fundit ato që janë lajmëruar për primarët, për fraksionet, që është një domosdoshmëri, besoj, të mendosh ndryshe dhe të nesër duhet të ish nga partia sepse të lënë mendosh ndryshe, kjo duhet të ishte ligjëruar që në 91-shin, jo të presim 2021-shin 30 mbrapa. Edhe për këtë, përgjithësit, unë besoj se i kanë leadershipi i këtyre viteve që ka drejtuar Partinë Demokratike. Nuk mund të na kërkojnë demokratëve, ne jemi fajtorë sepse s'kemi vendosur këto rregulla. Duke kërkuar ndryshime kanë pranuar edhe fajsin apo gabimet politike që kanë bërë karshi demokratëve. Këto korrektime, sigurisht që nuk mund shmanget edhe sfondi i përballjes për pushtet. Tek e fundi pushtet politik është dhe leadership i Partisë Demokratike. Kjo nuk është thjesht bamirësi. As për hatër të askujt. Është edhe ky derivat që pulmon edhe pushteti i secilit prej grupeve që do të ketë kontrollin e Partisë Demokratike. Por ajo çfarë unë si që vjen nga stres për ndjekurish politik, pra që jam Partinë Demokratike që në vitin 60 ku kam pasur në familjen time, në familjarët e mi të arrestuar, të dënuar. Nuk jam në vitin 90, jam 30 më herë, para se të lindja. Meraku im është kjo parti të ketë edhe poshtë ideologjik, të jetë edhe konservatore, por ketë garancitë e duhura siç i kanë partitë. Por nesër ne i bëmë ato, se shumë herë kemi bërë ligjet dhe pasi i kemi bërë kemi harruar se ku janë. Dhe nuk duhet dalin se i kemi parë në rrjetet sociale ka një gjuhë shumë agresive, shumë të acaruar mes demokratëve. Tek e fundit të gjithë janë demokratë, qofshin ata që janë pro kreut të partisë Zotit Basha, pro Zotit Berisha, grupimet e tjera, të gjithë nuk duhet të kenë një gjuhë shumë radikale, shumë fyese, shumë ndus ka njëri tjetrit, se kjo nuk i bën bashkë. Kjo i copzon dhe ai copzim unë nuk besoj se do arrijë numrin e demokratëve të mjaftueshëm për të rrëzuar Edi Ramën nga pushteti. E qartë. Zoti Përmeti, jemi në studios bashku. Gjuha sa vjen po bëhet më ashpër mes Zotit Basha dhe Zotit Berisha, edhe të që ju përmendet pak. Nuk e di në optikën tuaj nga dy personazhet që janë kryesorë në këtë përplasje, Basha dhe Berisha, pak a shumë kush fiton? Mund të marrë sërish Zoti Berisha drejtimin e Partisë Demokratike dhe çfarë do të thotë një rikthim i Zotit Berisha në Partinë Demokratike? Jemi para një ngërshje juridik më shumë se sa politik, sepse politikisht unë shoh që Zoti Berisha ka shumë të thjeshtë të mund Zotin Basha. Në foltoret e Zotit Berisha në qytete, unë kam vënë re që ka patur dhe personazhe demokrat të shumë viteve, të cilët nuk kanë patur një preferencë të jashtëzakonshme për Zotin Berisha. Mbase nuk kanë qenë as thjestar, nuk kanë qenë as ndjekës të tij. Por ata janë bashkuar një kauze që sot realisht është shumë e rëndësishme për opozitën shqiptare, largimi i Lulzim Bashës. Të gjithë demokratët brenda vetes tashmë janë qartësuar, mbas disa vitesh betejë nga ana jone, Zotit Kulluri, siç tha, por tashmë të gjithë janë qartësuar që sa të jetë Zoti Basha në krye, Partia Demokratike nuk ka asnjë mundësi të mundet Edi Ramën. Zero mundësi.
Dhe këta janë bashkuar me kauzën e largimit të Lulzim Bashës. Kjo do të thotë që politikisht zoti Berisha është në avantazh shumë të madh. Juridikisht duhet parë mënyra se si Basha dhe njerëzit pranë Bashës do ta trajtojnë kuvendin. Deri më sot ata kanë thënë që nuk kanë për ta njëjtur kuvendin, që do të thotë që nuk kanë përdorzuar zyrat dhe vulën. Kjo mbetet çështje juridike. Më pas, rruga se si do marr Partia Demokratike, sigurisht unë shoh për fat keq shoh një pjesë të vështirë. Dhe këtë po e them, sepse sido që të dalë, o do largohet zoti Berisha me pjesën e tij, sado qoftë ajo 40, 60, 80%, ose do të largohet zoti Lulzim Basha me pjesën e tij, sado e vogël qoftë ajo. Por sot opozita ka nevojë vetëm për bashkim, nuk ka nevojë për ndarje. Çdo ndarje, sikur dhe një person i vetëm të largohet, e kushtëzon, i humbet fuqi në betejën përballë Ramës. Pra, kjo është kriza reale sot. Duhet mbyllur kjo krizë, duhet parë kush e fiton këtë krizë, duhet parë situatë që vajtëm le të themi përplasja, ndarja duket si mundi bashkosh gjithë. Këtë po them, pra nuk ka më bashkim. Tani ka vetëm ndarje. Sa do ndahet dhe si do ndahet, është tjetër histori, por tani ka vetëm ndarje. Në këtë fazë ku është, nuk ka më bashkim. Sepse nuk mund të bashkohesh me bashkëpunëtorin e Ramës. Është njësoj si të marrësh dhe të bashkëpunosh me Damian Gjiknurin. Sepse kështu e kanë akuzuar palët, madje kanë akuzuar më keq se Damian Gjiknuri është personazh politik i Partisë Socialiste dhe është personazh normal të jetë në krah të Ramës, ndërsa këtu të dyja palët kanë akuzuar palën tjetër si oksigjeni real dhe personi që mban pushtet Ramën. Pra nuk ka më bashkim. Dhe kjo është kriza reale e opozitës sot. Dhe kjo duhet parë si do shkojë mbas mbylljes së kuvendit ose mbas mbylljes së të gjithë betejës mes dy palëve. Atje duhet bëjmë më pas balancit që nga kjo histori opozita shqiptare ka dalë e fituar apo ka dalë e humbur. Për ju personalisht, jeni pro apo kundër një rikthimi të zotit Berisha në krye të Partisë Demokratike apo jeni për hapjen në një gare ku tashmë ka edhe kandidat? Për hapjen në një gare, sepse në fund të ditës ne kemi mbi 4 vjet që po kërkojmë garë. Në fund të ditës sot, të gjithë ata personazhe të cilët po sulmojnë me të madhe Bashën, na kanë sulmuar deri dje ne. Një pjesë e tyre, si shadhe zoti Kulluri, jo vetëm që s'kan patur guximin të flasë, se unë i kuptoj njerëzit që s'kan guxim dhe s'kan shtyllë kurrizore, se politika do pak guxim, do pak përballje, po kanë qenë hithtarët më të mëdhenj të Bashës në sulmet ndaj nesh. Sot ata janë hithtarët më të mëdhenj të sulmeve ndaj Bashës. Pra, unë nuk kam një pozicionim të caktuar sepse për mua kjo është betejë mes dy individëve, të cilët dikush ka përgjegjësinë e shkatrimit totalisht të Partisë Demokratike, dikush ka përgjegjësinë minimalisht të mbylljes së syve dhe të bërit sikur nuk kuptonte, kur kuptonte shumë mirë se ç'po ndodhte në Partinë Demokratike. Pra, rëndësia është që atje të hapet një garë dhe të ketë rregulla loje, nëse duan të shpëtojnë Partinë Demokratike, nëse duan ta ndajnë në dy pjesë, secili të mbajë llokmën e tij dhe të bëj pushtet me atë pjesë, ajo është tjetër punë pastaj. Zoti Çollaku, jeni për hapjen e një gare në Partinë Demokratike apo e shikoni thjesht një betejë mes Bashës edhe Berishës? Jo, ajo është një përballje që nuk kemi nevojë ta saksojmë se ekziston. Por është lajmëruar 11 dhjetorit një kuvent statutor. Pra, atëherë, a ka të përcaktuar rregulla si hapet një garë? Rregullat ekzistuese, zoti Basha është zgjedhur në qershor, mos gaboj, kryetar i votuar. Atëherë, do të 13 qershor, duhet zhbërë kjo zgjedhje, duhet ndryshuar këto rregulla dhe hapja e një gare sigurisht ka kritere të tjera të cilat statuti do t'i përcaktojë dhe mbas të cilave duhet veprojë. Tani do hapet garë. Nëse vendosin demokratët, nëse vendoset vota, apo do ta hapim thjesht sepse kemi ardhur dy palë për t'u përballur dhe duhet patjetër të ndeshemi, apo rregullat e shkruara dhe të votuara na e thonë ta bëjmë këtë gjë. Nëse do shkelim disa rregulla të statutit për të krijuar disa tjera, s'kemi bërë gjë, kemi arnuar diçka, s'kemi bërë gjë të pastër. Nëse do të arnojmë një gjë, ajo nuk do të jetojë gjatë. Kështu që është mirë që demokratët të jenë të matur që në vend që të vendosin rregullat mos nxjerrin syt. E qartë. Zoti Kulluri, ju besoj se hapje në një gare paga shumë në përfundim të këtyre proceseve është ajo që dëshironi, prandaj keni shpallur edhe kandidaturën. Së pari, garë do ketë patjetër dhe duhet të ketë, sepse nuk mund të kërkosh dot një lideri që ka dështuar në 8 vite të ndryshojë sot, është pa mundur. Pra unë mendoj që ky proces që ka nisur, ky cikël me kuvendin e ri që në fakt është statutor, nuk është, me sa kuptoj unë dhe është e qartë, ky do jetë kuvend që do merret me ndryshime statutore, nuk do jetë një kuvend garus. Pra nuk ka garë në datën 11 dhjetor, të jemi qartë, por do ripërcaktohen disa norma dhe rregulla dhe patjetër dhe do rivendosen disa ekuilibra të reja në lidhje me ata që do e bëjnë garën.
sepse dy herë që ka drejtuar garën zoti Gjana, në vitin 2017 u bën sipas parimit një antar 8 vota. Ne keni me video në Vlorën shumë vende tjera. Në vitin 2021 ishte një parti që i zhdukën 28.000 antar brenda 24 orëve. Dhe ju mohua e drejta votës, e këto zonja harxhe edhe ne si grupim PD i kemi denoncuar me fakte bile se kanë pranuar vetë ky djali që është sekretari i përgjithshëm i partisë, që kanë hequr 28.000 demokrat nga listat. Kështu që me para punës duhet të ketë një garë. Pastaj kandidatët, se çfarë përfaqëson njëri apo tjetri do ta përcaktoj vota. Kuptohet që kush ka më shumë ndikim, fjala e cilit ka më shumë ndikim, qëndrimi i secilit nga kandidatët do ketë ndikimin e vet në parti. Ajo që është e rëndësishme është kjo. Po e them sërish. Këtu diskutohet për të ardhmen e PD-s, nuk diskutohet për të sotmen e PD-s. Dhe kur diskutojmë për të ardhmen e PD-s, kjo pastaj hap një debat shumë më të madh, shumë më kompleks, sepse në fundit kjo garë që do nisi sot, e di si është kjo, se po bëj krahasim se ne meshkujve na pëlqen futbolli. Femra e mbasi që janë gjysma audiencës. Ka dy ndeshje, bën ndeshje stërvitore dhe ke ndeshje me kundërshtarin. Po. Që temi qartë, kjo është ndeshje stërvitore brenda. Sfida madhe dhe qëllimi madhor që për cilin duhet mendohen me shumë qetësi dhe me maturitet demokratët është si mundet Edi Rama dhe kush kandidat e mund Edi Ramën, jo sepse ai është gjë partia. Po kush është kandidati më i mirë për kryeministër apo kryetari më i mirë i partisë që mund përballet me Edi Ramën në 2025 si rregull, se mund të kemi zgjedhje më parë. Ky është ka hyrë vari në lojë. Plus Vari do ndosh Biles Basir, të jemi të qartë, vari hapi lojën, se po ishte për vari këtu, aty do ishte gjithë të lumtur, të bashkuar me Demek, në aparencë, në atë hipokrizi, që ishte deri para 2 muajsh parti, themi atë që është. Dhe këtu nuk gjykoj njerëz si ty që kanë këtë histori emocionesh në Partinë Demokratike, por njerëz që e kanë instrumentalizuar debatin brenda Partisë Demokratike. Kështu që dhe se ka dhe interesa jo të pastra politike edhe brenda partisë. Kështu që nuk shkohet me radikalizëm përballë, duhet shkuar me mençuri, sepse ne mund të marrim votat e partisë, e kemi provuar në vitin 97, në vitin 2001 që u rritën, në vitin 2017, e kemi provuar në vitin 2015 që ka qenë rezultati më i mirë partijak në këto 8 vite, themi të qeshtë. Kur ishën se për bashkit, ne kemi rritur gati me 7.000 vota në raport me 2013, kemi marrë më shumë se sa në 2021. Dhe nuk e mundëm dot. Morëm 15 bashki nga 65. Këto janë të vërtetat. Këtu problemi i modelit 1, i rregullave 2, i ekipit 3 dhe i liderit 4 janë një gjë shumë më komplekse se foltorja, janë shumë më komplekse se kuvendi, janë shumë më komplekse edhe se zgjedhja e njeriu. Kështu që kjo është një çështje serioze dhe kërkon përgjegjësi të madhe, sepse 8 vite në opozit ishin shumë. 12 janë tmerr, 16 janë katastrofë. Katastrofë, e kuptoj. Duhet të jemi të qartë që gjithë aktorët duhet të qetësohen pak, të ftojnë mendjen, edhe të bëjnë gjërat me shumë kujdes të marrin përgjegjësinë që u takon. E qartë. Zoti Kulluri, mbritëm në fund të bisedës, unë të falenderoj shumë për këtë komunikim, ashtu si falenderoj edhe zotin Çollaku. Faleminderit zotit Kulluri dhe zotit Çollaku. Faleminderit dhe zotit Çollaku. Zoti Përmete do ta mbyllim bashkë në Partinë Demokratike që i ri me forumin rinor, të vjen keq për situatën gjendën ku ndodhet momentalisht Partia Demokratike dhe për faktin këto që thotë zoti Kulluri për 8 vite, 12 në opozit, 16 do të jetë tmerr thaj. Sigurisht që më vjen keq sepse përveç po themi karrierës time ose rritjes time në Partinë Demokratike, unë Partinë Demokratike shoh si një pjesë të rëndësishme të opozitës shqiptare. Dhe opozita shqiptare është në ditën më të keqe të mundshme, kryesisht për shkak të leadershipit të Partisë Demokratike. Për mënyrën se si ajo ka drejtuar, për mënyrën se si ka dashur të bashkëpunojë, po themi, me pjesën tjetër të opozitës. Dhe për këtë shkak sigurisht që është keqardhje, sepse sa më opozitë fortë jetë, kushdo opozitë qoftë, ajo vetëm Partia Demokratike, aq më kontrolluar dhe më e mirë është qeverisja. Sot ne nuk kemi opozitë dhe normalisht që qeverisja nuk ka asnjë mas kontrolli. Dhe kjo është fatkeqësia më e madhe që po ndodhet në moment. Zoti Përmete, faleminderit. Faleminderit për bisedë, kënaqësi që diskutuam së bashku. Faleminderit që na ndoqët, kemi rritur në fund kësaj hapësire transmetimi drejt për drejt edhe për këtë dhënë edhe për ditën e sotme. Gjitha zhvillimet, detajt nga kjo bisedë mund t'i gjeni duke vizituar online edhe website-in shqiptare.com.